couldn't get by yourself. And I don't know who would ever want to tell the seam of someone's dream. Të ecësh me orë të gjata mbi biçikletë në terrene të vështira është pasioni i grupit Mountain Bike Mania. Kanë rreth një vit që 15 djemë të profesioneve të ndryshme kalojnë pothuajse çdo të diel bashk, duke eksploruar rrethinat që ndodhen më pranë kryeqytetit. Të rinjt shprehin dëshirën se më vonë do të tentojnë të kuzojnë terene edhe më të vështira, larg Tiranës, më në veri të vendit. Këta të rinjt nuk i lastojnë bicikletat e tyre në asfalt dhe rrugica lagjesh, por marrin malet. Nga afër janë shumë normal, në të vërtet janë fabrik adrenalina. Një ditë argëtuese me biçikletë gjatë stinës së dimrit nis rreth orës 10 dhe përfundon rreth orës 16. Të ngarkuar me mjetet e duhura, pa harruar ushqimin për vaktin e drekës dhe ujin me vete, djemët e Mountain Bike Mania nisën drejt aventurës së radhës. Pjesë e grupit janë të rinj nga mosha 23 deri 35 vjeç, të profesioneve dhe kompozive të ndryshme, të njohur dhe të panjohur, të prezantuar nga miqtë e përbashkët ose duke u joshur dhe nga fotot e hedhura në Facebook, shprehin dëshirën për t'u bashkuar grupit e për të fluturuar me biçikletë drejt adrenalinës dhe kënaqësisë së aventurës. Inserti nga prezentoj një farë mënyre me temën që do flasim tani. Katër nga këta djemët, ose tre djemët dhe një burë, po që nuk do që të heqit dorë nga aksionit djalë i kemi në studio. Kemi Enri Bobën, Berber, përshëndetje. Përshëndetje. Erken Zitin, inxhinier ndërtimi në Edilajt, përshëndetje. Përshëndetje. Duke sigur kemi në tonë Marimblen Kaca, student, përshëndetje. Përshëndetje. Si edhe djalin që s'do të plakët fërmënyrë në Gilman Bakalin, pedagogë dhe figurë publike. Përshëndetje. Tani, përdojnë termat anglisht shpesh, po ajo është bicikletat ekstreme të marit. Shushet ose mania bicikletave ekstreme. Nga doli kjo mani, si si e gjithët? Gilman, ta filloj me ty? Unë kam filluar në vitin 2000, kur për herë të parë pata një biciklet tilë, pa ta fillu punën në departamentin e gjermanistikës në Shkodër, ku jep shimësim edhe pedagog nga Austria, dhe Austriakët ushtrojnë shumë këtë sport. Ato këshin marrë në vete bicikletat e tyre, dhe më bënd të habi në gjitëshin gjdo dit në Tarabosh. Ose shkonin e për zonat e thella malore me bicikleta, trup të thëmë, po erdhen ato dhe eksploruan ma letora me bicikleta, ne se dinim në vendasit. Më ngacmoj ideja për të bërë dhe unë një gjënë t'ilë, ma siguruan një bicikletë dhe filluam me to, avash-avash. Por, si thua që në shumë ishte një loj sporti që bënim, që kërkonë një farë kondicioni se sa thjesht zbritje, downhill, si që quhet. Ne në gjitëshim, në te, për... U shkoren të poshtë në... Allaj, lëshoshim poshtë, po sigurisht pa ato maskat e tjere që duhen, që që ullishim e kujdes. Jo kërkonë diçka tjetër. Pastaj, duke shkuar në Austri vazhdimisht për arsivit studimore, tjere, fillova të futim gjithë një me thellë, dhe kuptova që mënyra më bukur për të shijuar natyren, mënyra më bukur për të shijuar edhe pak adrenalin, është bicikleta, përfundimisht. Është ideale për çdo lloj aktiviteti me të mund shkosh kudo. Po zgjatin për të lënë... Ti bëj një pyetje, Djem, po ju si e filluat këtë... Se Gilmanja pas ka një histori të lidhur dikusha pas ka lëzë stafetën, po ju si e fillut? Elton? Po, unë ka njësu krejtë rastisht, një miku im që shumë i vjetër, cili e ushtron këtë sport në Torino, në Itali. A të gjithë pas kanë cilë nga Europa një... Po, merë një ditë edhe thotë do të cilë një bicikletë timen, mountain bike, specialized, edhe do të thjesht të presësh. Aty njësi qdo gjë, a ishte shumë e vjetër, po... Tu në Tiranë e fillove në ndajtë? Këtu, po. Ishe vetëm, apo kështë... Jo, ne u bashkuam bashkë, kjo është një pasion shumë i vjetër i oni, para 20 vjetër. A pra ju njiheni që më përpara? Po. Gjithë është në grupë shokësh, me thënë. Po që është një pasion shumë i vjetër që me bicikletat kineze që ju në tërë mantin bajkët. Së pristit me ato më përpara? Jo, ato jo, po ka që une që kanë zbritë dhe pa amortizator fare, që thjesht pasionin, me thënë.
Ma të bicikletën e ndrova, mora një më të mirë, atë ja dhash një shoku tjetër tani për bashkët, që dhaj tani vjen me ne. Enri, sa e vështirë është të zbresësh hera parë, kur je duke parë Tiranë, le të themi, nga dajti poshtë, që ta zbresë herën e parë, ose më saktë, ma përshkruaj çik si ka ndodhur. Keni ngjitur një shteg dhe pastaj keni vendosur që zbrisni poshtë? Thjesht ka. Njësh, kudo ku ka malore ka edhe zbritje. Po normal. Në çdo moment. Vetëm se po, në shkollë. Po ngjitesh gjithashtu ngadalë. Ne mundohemi ti anashkalojmë sa më shumë këto ngjitje duke përdorur jo teleferikun, jo makinat dhe përdorim më shumë zbritje. Dhe patjetër që e vështira është të zbrit të do fort, do të jeshi Anglerim. Sa rrezikshme është ke pasur se i paske ngrisur që këto pantallon, nuk është se t'ja ngrisur duke zbrit? Jo, pantallonat s'ka lidhje me sportin. Por rrezikshme nga 1 deri tek 10, mund të themi që është 10 rrezikshme. Ne gjithmonë kur zbresim kemi pajisje mbrojtëse, por gjunjëzat, brylat edhe kokore, që çdo kush që vjen me ne ka ja kërkojmë si detyrim që ta ketë patjetër me vete, pavarësisht gjërave të tjera teknike i suportojmë vetë neve si ju sport vetë vetë apo? Do të thonë sport i licencuar ka një federatë. Është sport ekstrem. Sport ekstrem. Sa kohë ka që përdor në Shqipëri ka një federatë, ka një kampionat? Akoma jo, nuk ka një federatë. Ne nuk është se jemi federatë. E ju thjesht hobi. Ne thjesht jemi shoqëri dhe na bashkon pasioni. Po, për ta bërë këtë. Dëshira për garë ka masni kohën apo jo fares? Vetvetiu. Po që sport ka brenda edhe elementin e garës, edhe të kohës, etj. Pa diskutim. Pak ngacmim edhe lidhe me kohën duhet me fjalë. Por pasioni është kaq i madh për të qenë në natyrë dhe për të shijuar atë adrenalinë sa që ajo është një pjesë krejt e parëndësishme puna garës kur doli i pari i dyti. Aty ka pak garë, fillon tash i gjithë sportistët janë edhe pak vanitozë, kush e ka bicikletën pak më të mirë, më të bukur, më të fundit, si me rrobat dikur, si me pajisjet, si me makinat, edhe këtu ka pak status simbol. Edhe këtu dallohet direkt që nga marka, çfarë lloj biciklete ka, çfarë atributesh ka bicikleta, çfarë kriteresh, teknike, etj. Edhe sa shkojnë çmimet e biciklete, dhe çfarë lloje janë biciklete? Variojnë, ka disa markat më të mira që mbajnë janë Specialized, Junk, Scotty. Dhe variojnë. Sa shkojnë, ku fillojnë? Nga 1000 euro në 1000 euro nuk mund të blesh biçikletë. Në 1000 euro nuk mund ta blesh. Jo, sepse është rrezikshme. Me kriteret që kemi, është rrezikshme. Duhet të bazë. Dhe pastaj shkon deri 6000, 7000, 9000, 20000 euro. 20000 euro për i biçikletë. Po. Për të vënë kokën rrezik. Në këtë rast kemi më shumë mundësi për ta shpëtuar kokën. Është për ta shpëtuar. Jemi sigurt. Dakor. Ne bëjmë çka kam më herë që themi na bëjnë ferrotat e biçikletës më shumë se të makinës. Po. Dakor. Po ju duhet ta njihni edhe mirë biçikletën, krijoni një raport veçantë me atë apo. Është një proces sikur është si me teknologjinë e celularit e tjerë, është nuk mbaron kurrë. Sa herë që shkoj në Austri, shoh çdo herë që paska dal diçka e re cilën unë s'e kam. Ëh, dhe e di që kur shkoj në vitin tjetër sërish do gjej diçka që unë s'e kam pasur e tjerë, është pafundësisht në çdo gjë. Ndryshon përmirësohet cilësia e materialit, shtohen elemente të reja, sigurie e kështu me radhë, shtohen aparatura, shtesë. Po çuna, Elteni edhe Gilmani të dy punojnë, të dy edhe ti punon, po si ja bëni që ta mbani gjallë këtë lloj hobi, se kam përshtypjen që edhe ferrovat e biçikletave kushtojnë shumë, siç e di. Shumë i shtrembt, shumë i shtrembt, kur prishen amortizator ose pjesë që bën nga 500-600 euro, është duhet shtrëngohet shumë, mirës mundot që të na ta lëmë biçikletën 2 muaj të mbyllur, derisa të na vi pjesa, plus që këtu nuk ka pjesë. Edhe ajo është historinë vete, me procesin internet, me shok, me miq, zëvendësojmë me njëri tjetrin pjesët që kemi. Duket sikur krijohet një lloj komuniteti atë, ëh, jemi komuniteti një dhe është gjithmonë siç ndodh edhe me mallra të tjera të tregut. Kur mundon tregu i tyre nxitet kreativiteti i mjeshtrave, ëh. Për shembull në Shqipëri jam i bindur që ka disa mjeshtra, edhe biçikletash, edhe makinash, të cilët në mungesë të theksuar të elementeve teknik që duhen, arrin të jenë shumë kreativ për zgjidhjen e një problemi, për shembull. Pa të ardhur në Shqipëri një nga këto miqtë e mi
që rregullojnë biçikleta në Austri, kur pausën çkushte punonin etj etj dhe si adoptonin gjithfarë lloj zgjidhjesh pa pasur mjet e apo safat u mrekullu një farë mënyrë, eh? Po, Gjilman, po ti je nga Shkodra, ha? Po. Po ju biçikletën e keni kështu si tani duhet të sqarojmë diçka shumë, eh? Kjo të konsideroj fyerje. Ja, po sqarojmë, shiko. Shkodrani e përdor biçikletën për të kryer punë. Me shku me ble, me shku me çu fëmijë në shkollë, karakteristika dhe figura e familjarit me fëmijë para, grua dhe fëmijë tjetër mrapa, eh? Biçikleta me katër vet. Kjo është për ta përdor biçikletën si një instrument për kryer diçka. Ajo që na bashkon ne të katërt dhe këtu edhe grupin Mountain Bike Mania është ajo të parajt biçikletë si një objekt thuajse arti. Arti, që është përdoret thjesht për të shijuar një për të përmbush disa ndjesi, për adrenalin, për të shijuar natyrën, por në fund po na pyeten pse e bëre këtë, pse e bën këtë, s'do kesh përgjigje, vetëm do ngrejmë supet. Mirë, po është kënaqësi që në një farë mënyrë biçikleta është rivendosur, nuk është më ai statusi që të kesh vetëm makinë. Njerëzit kanë filluar tani shkëndet rreth biçikletave në gjithë Shqipërinë apo ka pasur edhe lëvizje biles edhe në vizionin pasdites kemi pasur njerëz. Është inspiruese kjo? Është frymëzuese që të kesh të rinj që duan ta përdorin biçikletën kështu? Ne jemi shumë të kënaqur që malin s'na e zëkush një herë. Natyrisht tani lufta këtu po shkon. Ka makina të pakuara. S'ka makina të pakuara. Nuk ka kursi, është vetëm ajo. Lufta për kursi të bëhet në qytet. Në fjalë dhe sigurisht unë mbaj zemra mal kur i shoh njerëzit që për ditë ndërgjësohen dhe unë them që duhet ndërgjësohen më por. Kur shohin që s'ka parking, kur shohin që han gjoba shpesh për shkak të mungesës së parkingut, ku mungon sistemi pra për të pasur makinë, unë nuk se kuptoj pse njerëzit nuk gjejnë zgjidhje alternative dhe biçikleta është ideale për këtë punë. Edhe Tirana, të gjithë thonë është rrezikshme të ecësh me biçikletë në Tiranë. Po menduam kështu, s'do hipim kur në biçikleta. Nuk është as pak e rrezikshme, po ditë mirë biçikletën dhe po patë kujdes. Po folën për këtë mënyrë rrezikut, është rrezikshme edhe të ecësh me makinë. Gjithçka është rrezikshme. Tani duhet të pranojmë që jetojmë në shoqëri rreziku, risk society. Po, dhe ne kërkojmë vetë rrezikun kur dalim. Po, në këtë rast ju kërkoj ekstrem. Mani, ku keni qenë me këto turet që organizoni? Ku shkoni se Gilmani tha që ka provuar Tara Boshin, ka provuar pjesën e gjithë pjesën e Veriut, pra Thef, Bog, Razëm, Puk, Koman, gjitha pjesët. Ne tani jemi përqendruar në rrethinat e Tiranës. Dhe kemi në plan që të shkojmë dhe në jug, në Veri. Por kjo mbetet zonë e ri, sezonin e ri, sezonin e ri vehet i gjithë në Shqipëri. Ne kishim fazë eksperimentale dhe me veten tonë. Kemi gjitha shtigjet e dajtit, kemi eksploruar. Në gjithë me teleferik dhe zbresim në rrugë ndryshme. Kodrat e Selitës, Liqenin, gjdo gjë që është në Tiranë. Tani në ngellet Shqipëria. Si duket sporti ekstrem në Shqipëri? Si duket se ka një tendencë njerëz gjithmonë më shumë po se ne kemi pasur njerëz që përdorin pistoleta këtu me ajër, kemi pasur njerëz që përdorin forma të tjera, kanione të tjera të tjera. Si duket, a ka një zhvillim, ka një lloj dëshire për të ka një dëshirë shumë të madhe, sa që nuk unë kur mora biçikletën, mendova se s'ka të tjerë që ka biçikletë si kjo. Kur ti bashkohesh dhe del, ti shikon që ne u bëm 20 veta. Kur dolëm një potecë që ne bëm për korsit, më të bëm 200 veta. Më të bëm super të mirë. Që përdojnë biçikleta ekstreme. Unë jam habit shumë. Jo detyrimisht ekstreme, por që kanë biçikleta të mirë. Pra ka është futa jo ideja që për të shpenzu lek për biçikletë. Se dherë tani për shumë mentaliteti për gjithë shumë është që besh një biçikletë përdorur me sa me pak lek dhe të mos e mirë mbash fare, ta kesh aty. Unë shoh shpesh herë njerëz me disa biçikleta të cilat janë tash 20 vjet ndoshta pa asnjë lloj riparimi më të vogël, ë. Ka ndryshuar kjo mentalitet, por shih biçikleta gjithmonë si një mënyrë për shiu. Si e shef Gilmanin fakti që është mbi 40-at edhe vazhdon ta ketë këtë është si burim frymëzimi që ka gjithmonë më shumë të rritesh, nuk do thotë që mbaron loja. Është një kënaqësi ta kesh takimin mes nesh, se janë njerëz në një moshë të madhe dhe nuk kanë shumë kohë sa që kemi ne për dalë për shëtit, sepse kanë halë të tjera. Edhe kur ve funi e gjenë një farë kohë që të vinë me neve Bili dhe të na flasin. Shpeshherë edhe për shkak të halave mund të shërbejmë biçikleta është të thush një mjet lirie për të shfryrë, për dalë natyrë dhe për lagu stresin e javës. Lagu stresin e tjera e tjera. Shumë leksuse. A mendoni se qëse do këthet në sport, do humbasi diçka nga kjo liria, ju do merit pjesë qëse bëtë një sport që do ketë kronometer, do ketë tituj, do ketë garime, ekipe, humbet në një gjë nga kjo liria që keni tani?
Ja, nuk mbet, ato janë gjërat pavarura. Ma dje do ishte shumë mirë, sepse me sa shohim ne të rritë sotëm dhe do të kenë si shembull dhe do vazhdojnë të ndjekin. Kanë marrë pjesë në sport edhe më parë, ka pasur që kanë konkurruar dhe jashtë, por kanë qenë në nivel personal, për shkak të mungesës organizimit. Po nuk janë gjërat pavarura, kudo ashtu ndodh. Ka grupe që dalin në malë, ka të grupe që dalin shëtiti, ka grupe që bëjnë garat ndryshme, se dhe garat janë ndryshme. E di pse a bëj këtë pyetje? A bëj këtë pyetje sepse kështu kanë filluar edhe ekipet e futbollit më të famshme në botë, kështu kanë filluar edhe ekipet e sporteve të tjera, kështu që gjithmonë ekziston mundësia që profesionalizimi i diçkaje sikur e zbeh pak atë pjesën e pasionit, Por kjo është për individin. Nëse individi pranon që diçka që ka pasion, dashuri, ta kthejmë profesion, ndoshta mund të marrim mi supe edhe rrezikun që do ta humbas paksa atë pasionin fillestar. Dhe në këtë kuptim fjala amator nuk është gjithmonë negative, sepse amatori mund të ketë ndoshta pasionin më të madh, shumë më të madh se sa profesionalisti, sepse është pjesë e natyrës. Kur diçka bëhet profesion e humbet paksa atë ngacmimin fillestar dhe dashurinë që ke për atë. Dakord, mirë. Faleminderit shumë me kaq shumë kohë. Shpresoj që të kaloni sa më mirë, të vazhdoni ta mbani gjallë këtë pasion. Mirë, ne do ndahemi këtu, unë do duhet t'ju them mirupafshim për sot, të vazhdojmë analizën pas publicitetit. Mirupafshim bashkë.